rrethuese, nga ai shpresa jashtme atë. Ky është murje rrethuese, të kapni një pamje më të mirë, më të plot, o dilni diku aty tek tepi ose ande. Atëherë, siç tham, gërmimet kryer në një nga portat e qytetit antik, në portën që njihet si porta Verilindore midis tempullit ose lartësimi zonës së Temenosit dhe akropolit të qytetit. Pra gërmimet kryen në murin rrethues, në murin fortifikues të qytetit dhe pikërisht këtu dallojmë një nga portat të cilat ishte një nga hyrjet në zonën më të hershme të qytetit antik të Apollonisë. Dhe gërmimet zhvillohen si në pjesën e jashtme të murit, gjithashtu edhe në pjesën e brendshme ku janë kapur strukturat ose le të themi bazamentet të një tempulli, të cila është identifikuar qysh në gërmimet e kaluara. Tani po vazhdon gërmimi për identifikimin e fazave ose le të themi të stratigrafisë së ndërtimit të tempullit. Më të lartë ku ka qenë edhe një tempull tjetër atje ku është lokali sot. Pra, mund të ketë qenë zona e shenjtë e qytetit, pra tempujt të ndryshëm ku ata. Edhe kjo që është pastaj mendohet që të jetë një bazament tempulli. Natyrisht është ende në proces gërmimi, por janë hedhur dyshimet nga arkeologët, megjithatë më shumë informacione duhet kërkoni nga drejtuesit dhe autorët e gërmimeve. Atëherë kanë filluar gërmimet arkeologjike në Apollonië, të cilat drejtohen nga Instituti Arkeologjik i Shqipërisë në bashkëpunim me kolegët e vet francezë dhe gërmimet janë një projekt në vazhdim pranë portës Verilindore të qytetit, ku si synim është identifikimi i fazave të ndërtimit murit të rrethues, gjithashtu edhe elementeve të tjerë datues të cilat lidhen me një nga hyrjet në qytetin antik. Natyrisht që ky si projekt, si thash, është në vazhdim dhe për të identifikuar lërë të themi dhe për të nxjerrë të dhënat e reja shkencore në lidhje me zhvillimin dhe historinë e qytetit antik të Apollonisë. Natyrisht që në këto gërmime do të identifikohen fazat të ndryshme si brënda murit rrethuese edhe jashtë ti. Kënin tuaj, çfarë është zbuluar deri në këto momente nga ekspedita? Momentalisht janë në fillimin e gërmimeve dhe janë në shtresat sipërfaqësore. Kështu që për momentin vazhdohet gërmimi i iniciuar qysh vitin e kaluar, pra fazat e ndërtimit të murit rrethues, gjithashtu edhe pjesë të strukturave ose të elementeve arkitekturore të cilët ndodhen brenda portës Verilindore.